Ndërsa në Kosovë, Ministria e Arsimit dhe Shkencës ka njoftuar se provimi maturës shtetërore 2020 do të mbahet në javën e parë të muajit korrik, ndërsa data nuk është caktuar ende. Zyrtarët e kësaj ministrie kanë njoftuar se për zhvillimin e këtij procesi janë konsultuar me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Për më shumë detaj, do të komunikojmë në këto momente me zotin Ermal Lubishtani, që është këshilltari i Ministrisë së Arsimit në Kosovë. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, si do të organizohet testi, flasim në aspektin teknik brenda klasave, sa nxënës duhet të jenë në mënyrë që të ruhet edhe distancimi fizik? Faleminderit, ne edhe me, kur kemi marrë vendimin për të mbajt këtë test, jemi konsultu me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik, dhe së bashku me ta do të dizajnojmë edhe formën se si do të duket klasa, numri i nxënësve në klasë që do marrim pjesë në test, dhe gjitha, si më thanë, rrugtimi i nxënësve deri te klasa. Gjithçka do të bëhet në konsultim me ta. Ndërkaj, sa do të zgjasë, sa do të zgjasë i gjithë procesi? Kemi reduktuar edhe numrin e pyetjeve, numrin e kërkesave. Në total do të jenë këtë vit 100 kërkesa, pyetje dhe detyra në 4 lëndë të ndryshme, në gjuhën shqipe, në gjuhën amtare, domethënë në gjuhën angleze, në matematikë dhe pastaj një lëndë zgjedhore që nxënësit do të zgjedhin nga një grup lëndësh që do t'ju ofrohet atyre. Testi do të zgjasë 150 minuta, pra 2 orë gjys, dhe do të përfundohet brenda ditës, vetëm një round. Vitet e tjera kemi pas raste kur kemi pas 2 raunde ose 2 ditë të ndryshme për testin e maturës. Përsa i përket pyetjeve, për shembull, në provimin e maturës në Shqipëri, pyetjet kryesisht do të jenë me alternative, jo pyetje me zhvillim siç kanë qenë herët e kaluara. Si është menduar tek ju? Ne do të kemi dy format deri tash, do të kemi dy format edhe alternativa, edhe pyetje me zhvillim, sepse do të kemi detyra, prandaj ata me domos duhet ta zgjidhin detyrën para se të rrëmbullaksojnë njërin prej alternativave. Por ende me që kemi lënë edhe pak kohë, domethënë kemi deri në fillim të korrikut kemi edhe pak kohë, do të mund të shikojmë ndoshta ndonjë modifikim eventual në ndërkohë. Ndërkaq, për sa i përket mësimeve që janë zhvilluar online gjatë periudhës së pandemisë, do të përfshihen në testet e provimit? Mësimet që janë zhvilluar pas 11 marsit, kur ne kemi ndërprerë zyrtarisht mësimin, ato do të nuk mund të themi që nuk do të përfshihen totalisht, sepse në një pjesë të tyre do të jetë, si më thonë, përsëritje. Disa mësimet që jam mësuar edhe më herët kanë pasur të përsëriten gjatë kësaj periudhe. Prandaj, ne nuk mund të lirojmë në 100% nxënësit nga kjo pjesë. Online nuk e ka pas, si më thanë, ndikimin e njëjtë si kur që ka pas edhe mësimin në klasë. Prandaj, kemi marrë për asysh, ekspertët që përpilojnë pyetjet, kërkesat për nxënësit e kanë trajtuar dhe këtë situatë. Ndërkaq, si ka vijuar mësimi online gjatë kësaj periudhe në Kosovë? Po, në vlerësimin tonë si ministri, po edhe si publik i gjerë në Kosovë, është vlerësu si një proces i suksesshëm. Ka pas një pjesëmarrje të lartë të nxënësve dhe një angazhim maksimal të mësimdhënësve dhe pastaj të drejtorive komunale të arsimit, dhe ne besojmë që ajo që ne kemi bërë për një kohë kaq të shkurt është një sukses i vërtet. Ne sot ishim në disa komuna të Kosovës për vizitë dhe njëtat, si më thonë, përgjigje i morëm edhe nga komunat që ka pas angazhim, ka pas sukses, ka pas mbarvajtje të mirë dhe një interesim shumë të madhë të nxënësve, po dhe të mësimdhënësve që të kontribuojnë në këtë proces. Aksesi në internet ka qenë një problem të kju? Ka patur familje që nuk kanë patur dhe nuk kanë mundur që të ndjekin mësimet online? Në familje që kanë pas problem për shkak të internetit, komunat, bashki që i quan ju, kanë bërë mjaftushëm në angazhuar mjaftushëm për të siguruar qasja atyre. Pastaj ne kemi komunikuar edhe me ofruesit e internetit në disa komuna për të lehtësu disa familje që të kenë qasje. Dhe ne kemi marrë edhe disa aktivitete si ministri, po edhe si komuna, i kemi lutur komunat që të angazhohen, që të sigurojnë pajisje, sepse kemi pas edhe familje që kanë pas internet, mirë po për shkak të mungesës e pajisjeve teknologjike, smart tableteve ose të ngjashëm, nuk kanë arritur të mbajnë për cilën mësimin, kështu që në ato familje ne kemi arritë të dërgojmë një sasi të konsiderueshme të pajisjeve dhe jemi ende duke pranuar donacione nga kompanitë ndryshme. Edhe një pyetje fundit, zoti Lubishtani, për sa i përket mbrëmjes së maturës?
Po, kemi vendosur që ta anulojmë për arsye që në Kosovë nuk do të mbahen as dasma sipas gjitha gjasave, prandaj edhe ajo do të jetë problematike sepse aty kish me sheni grumbull i madh i nxënësve dhe në këtë mënyrë ne kishim potencialisht me rreziku shëndetin e nxënësve dhe kemi menduar se kjo nuk duhet të ndodhë këtë vetë, fatkesisht. Na vjen keq prej nxënësve dhe prej arsimtarëve dhe prej mësimdhënësve në përgjithësi, por këto ne duhet ta ndjekim. Po duhet të përmbajmë kushteve. Zakonisht në vendimin final, edhe për këtë, ne deri tash jemi vetëm në nivel të diskutimit, por vendimin final do ta marrim përsëri së bashku me Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik. Ju falenderojm shumë për intervistën dhe për detajet që përcollët drejt për drejt në edicionin informativ në Euronews Albania. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne.